ajo e financave dhe ekonomisë janë dikastere që kanë nevojat më të mëdha për punonjës të rinj dhe të dhëna dalin nga shifrat e departamentit të administratës publike. Ministria e Financave dhe ajo e Ekonomisë së bashku me institucionet në varësi rezulton se ka nevojat më të mëdha për punonjës në 500 pozicionet e shpallura në departamentin e administratës publike. Sipas informacioneve të marra në DAP, Ministria e Financave kërkon konkretisht rreth 200 punonjës, ndërsa Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit ka rreth 100 vende të lira pune. Më tej kërkesat për punonjës pasojnë nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë me rreth 50, si dhe Ministria e Bujqësisë me 40 kërkesa. Më pak vende të lira kanë Ministria e Brendshme dhe ajo e Turizmit me nga 25 secila. Nevojat më të mëdha janë për jurist dhe inxhinier. Për këtë vit ka 1183 vende të lira pune të planifikuara për rekrutim, më larta që prej vitit 2020. Të dhëna tregojnë si interesi i qytetarëve për të punuar në shtet ka rënë ndjeshëm. Vjet ka patur mesatarisht rreth 13.5 aplikime për pozicion, ndërkohë që në vitin 2022 kishte 17.9 aplikime për një vend pune.